Gjukata e Korçës ka shpallur fajtor 2000-këtë, kirurgu Nikola Nukan dhe reanimatorin Ismail Uzuni, duke i dënuar me nga 2 vjet e 6 muaj burg, se cilin e 6 muaj pezullim nga detyra. Përsa mësi për gjukata vendosi, deklarimin fajtor të panderurin Nikola Nukan, konfirmimin e veprës penali, korupcionit pasiv në persona që ushtu në funksione publike, dhe në bas të njën e pishën 59 për penal të njën e të me 2 vjet e 6 muaj burg. Deklarimin fajtor të panderurin Ismail Uzuni, për konsumimin e veprës penale të korrupsionit pasiv në persona që ushtrojnë funksione publike. Dhe në bazë në 159 kod penal për dënimin e tij me 2 vjet e 6 muaj burgim. Vuajtja e dënimit me burgim për të Pandeu fillon nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi, duke u garitur dhe kohën që ky Pandeu ka qenë me masë në sigurimin personal arrest në shtëpi. Vetëm një javë më parë prokuroria e Korçës dhe pretendën ndaj 2 mjekëve të akuzuar për mitmarrje. 2 mjekët u arrestuan në flagrancë në tetor të vitit të kaluar, pas denoncimit që shtetasi Guri Cakollari bëri në prokurori duke deklaruar se mjekët i kishin kërkuar 200.000 lekë të vjetra për të realizuar operacionin ndaj bashkëshortes së tij. Aso kohë prokuroria si prova kishte paraqitur edhe tabulate telefonike apo kartë monedhat me numër serie të cilat u ishin gjetur 2 mjekëve gjatë arrestimit. Shuma totale të cilave ishte 200.000 lekë të vjetra. Në seancat gjyqësore të dy mjekët, nuk i kanë pranuar akuzat e ngritura nga prokuroria, dhe si pas tyre gjithë skema ishte stimuluar. Reanimatori Ismail Nurka ka deklaruar gjatë kohës që është arrestuar se parat i kishte marrë nga shtëpia, ndërsa më vonë kishte deklaruar se familjarët e pacientes ja kishin vendosur me zonë në xhepin e përparses. Ndërsa si pas prokuroris, parat i ndërhyrjes kirurgjikale ka kërkuar mjeku kirurg Nikola Nurka, nëpërmjet telefonit tek bashkëshorti i pacientes së shtruar në spital, i cili më pas ka njoftuar policinë. Shuma e parave më pas ndahej me kirurgut dhe reanimatorit Topogradecit, duke përfituar secili pjesën e vet.